dëshmitarët e parë kundër Hashim Thaçit do të japin dëshminë e tyre në 11 prill, mos gaboj. Kështu paktën ka deklaruar zëdhënësja e dhomave të specializuara të Kosovës në Hag. Të lutem, më shpjego diçka. A ka një farë, po themi, mosbesimi pa dyshim nga dëshmitë që do të jepen kundër Hashim Thaçit dhe a mendon që në ditët në vijim do të ketë një grumbullim provash apo një fakt që do të vërtetonte se këto dëshmi janë të rreme? Po tani, ekziston mosbesim për gjithë ata dëshmitar që nga fillimi Siderela, sidomos për faktin që jo pak prej tyre nuk paraqiten me emër dhe me fytyrë. Pra e kanë të mbuluar identitetin, janë dëshmitar që e kanë të mbuluar identitetin dhe paraqiten thjesht me një shifër dhe normalisht do ta kenë të ndryshuar dhe zërin edhe gjithçka. Dhe e gjithë kjo përveç faktit që ka ekzistu ky farë lloj mosbesimi tek dëshmitarët që janë paraqitur karshi rasteve të zotit Thaçi po dhe të tjerëve, edhe fakti që ata nuk kanë pranuar të dalin po them me duke dal tamam jo duke e fshehur identitetin, ka bërë që të krijohet një mosbesim edhe më i madh. Megjithatë, kjo nuk duhet parë ndoshta komplet si e tillë, për faktin se dihet që shefja e identitetit të tyre është bërë edhe me arsyen se mund të jenë të rrezikuar. Edhe pse të paktën në rastin e fundit, po flas në rastin e zotit Thaçit dhe të tjerëve, të paktën deri me tani tash 2 vjet sa ata mbahen në paraburgim, nuk është se kemi pas ndonjë rast ta zëm qoftë edhe incident më të vogël karshi ndonjë dëshmitari të mundshëm që mund të jetë ditur si se është dëshmitar në këto gjykime. Megjithatë prap ka qenë vendimi i trupit gjykues i gjykatës që ti mbaj me identitet të fshehur. Dhe normalisht që kjo e krijon edhe një mosbesim më të madh, po them se sa që ka qenë. Megjithatë kjo mbetesh jetë. Sa i përket mbledhjes së provave, nuk është se është duke u bërë ndonjë aktivitet, po them, të paktën për atë sa ne dim, nga shteti jo se jo, sepse Zoti Kurti edhe sot vetë ka thjesht nuk ka pranuar as të deklarohet sa i përket asaj çfarë po ndodh në akt pra fillimit të gjykimit ndaj Zotit Thaçit dhe të tjerëve. Ndërkohë nga bashk partijakët, po them të ish bashk partijakët e Zotit Thaçi, Veseli, po të tjerë, dhe mund të kenë ndonjë ndim që mund të jepet ekipeve mbrojtse, por nuk është se ka ndonjë, po them, organizim apo angazhim konkret rreth kësaj çështje.